Së bashku do të punojmë për gruan bursake, do të punojmë shumë për gruan shqiptare, duke i dhënë asaj prioritet maksimal në fuqizimin ekonomik, koncept i gjërë, por që sjellë së bashku me të dhe emancipimin e madh të grave dhe vajzave në shoqërinë tonë dhe më tej, në integrimin e saj në shoqërinë evropiane. Punësimi, mbështetja e grave dhe vajzave si përmarse dhe fuqizimi i tyre në vendimarje do tjetë kryefjala e punës tonë.